Nisi vjen e ofendon në atë formë Mateo, ashtë i gatshëm që ti t'ja kthesh edhe ma keq. Po, atë sa kthej unë. Prandaj them mos ja vijaj ma mirë te ti se sa që është ti te ai. Më beso. Blegërin dy, tri herë. Ah, shyqyr si ashtë kesi si më plotëson mu tekstet e kam. Rio, nëna ime. Ndonëse jam i mërguar dashnin tëne zemra Kurrë s'ka me harrue. Hajde këtu. Nëna ime, ndonëse jam i mërguar dashnin tëne zemra, kurrë s'ka me harrue. Duhen akoma leksione. Pastroj tej dhe bidonat me najqese. Për zotin ke super vokal. Do akoma përmirësime. Unë jam habit. E ke këtu, e ke Po le te fyti. Mateo. Qa Ço Mateo. Rogerti vetëm. Ço Mateo. E, ama të flasi për malësi dhe për veriun i burrë si ty është turp. Faleminderit për fjalën. Ty është me justifikimin. Nga tutje ti s'ke respekt për mua. Duke fol, për ty respekt i burrë që hyn justifikohet me veriun dhe me malësorët, kemi respekt për ty? Se dini çfarë burrash ka malësia, o Rogert. Ti je hipokrit. Si shokët që po rri. Po kaq di ti e burr. Zbrite, zbrite nga autobusi në taksi. Po kaq di ti. O servili famës. O hipokrit që ha turpin me bukë. Ti këtu je fundozer. Ti për një minutë. Ti ke marrë fund. Po, po, ti falendero atë që ka ardhur t'japi krah, sepse ti kishe marrë fund, po ti s'e kupton një gjë. Niveli ulët. Jo, ai po, jo, po, jo, po. Ai do marrë venin tënd kurse ti do ikësh ke dera kuqe. Po, jo, po, jo, jo, po, jo, po, po, jo. Kllonin të flasin jo, po, le. Po, po, jo, jo, po, po, po. Po, po, jo, jo, po, po, po. Do do me rrepu. Po, po, jo, po, po, po. Jo, jo, po, po, jo, po, po. Jo, po, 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 jo, po, po. Po, jo, po, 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 jo, po, jo. Jo, po, po, po. Mali! Shpejt, se pa mali s'punon dot. Po jo, më miku kong, mali, hajde, më Konga, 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 konga. Aman! Hidrauliku. Miku. Hajde për konga! Ja. Mali! Mali, të lutem, Mali, hajde këtu shpejt, të lutem, se, vazhdo. Por unë gjykoj po. Edhe një herë, po. Ma morën mikrofonin. Ne mikrofonin, vazhdo. Hidraulik ti? Atë me hidraulik. Vazhdo Mali edhe një herë. E, shkojmë. Vazhdo. Këtu shahet familja. Ja, një hidrauliku. Po i se harrum. E harrum, e harrum. Këtu shahet familja. Kush? Jo. Ne pazar, pin kafe së bashku. Këtu, këtu shitet karakteri. Dhe pastaj shitet fytyra. Këto të gjitha i bëjnë për lojë. Këtu shahet familja dhe pastaj pin kafe së e O ta, nuk ta thash i llaf dhe ti prap gabim ban. Po unë jam duke fol teke teke për çfarë duhet kënash. Po duhet kënash e ta.